Zhvillimet politike në Shqipëri e Kosovë ishin në fokus të vizitës së kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në Prishtinë. Ky udhëtim përkoi me tensionet e parlamentit kosovar, ku opozita hodhi sërish gaz lotësjellës për të bllokuar punimet. Lideri demokrat Basha tha se ky model nuk është i duhuri dhe ndryshe nga vezët, nuk do të merret si shembull nga opozita në Tiranë. Nuk do ta marrim model gazi. Dhe nuk mendoj se gazi është modeli për parlamentin. Parlamenti ka dinamikën e vet. Dhe në Shqipëri dinamika përcaktohet nga qëndrimet që qeveria ka krahasisht shtetit ligjor, kushtetutës, zbatimit të kushtetutës, vendimit të gjykatës kushtetuese. Dhe këto janë kërkesat e opozitës. Basha e bëri këtë koment pas takimit me kryeparlamentarin Kadri Veseli, me të cilin bisedoi për sfidat e përbashkëta të dy vendeve, si procesin e integrimit. Ai theksoi se edhe për klasën politike në Kosovë ka disa prioritete që lidhen me ekonominë, punësimin, luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Gjatë qëndrimit në Kosovë, kreu i PD-s bëri homazhe tek varri ish presidentit Ibrahim Rugova. Më pas ai takoi presidentin e ri Hashim Thaçi, kryeministrin Isa Mustafa, presidentin në detyrat i Fete Jahjaga dhe kryetarin e komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti. Një nga qëllimet e vizitës time është që të vazhdojmë një dialog kuptim plot dhe thelbësor me të gjithë faktorët politik në Kosovë. Sigurisht ka aspekte që na bashkojnë si opozita, ka aspekte që na bashkojnë në interesin kombëtar, ku theksoj interesin kombëtar për një shtet konsoliduar të së drejtës, një demokraci funksionale këtu në Kosovë dhe një përballje me sfidat e konsolidimit për atë realiteti të ri të shtetit të Kosovës, njohjes ndërkombëtare dhe përparimit në rrugën e integrimeve europiane, euroatlantike, heqjes vizave. Basha zhvilloi takime edhe me drejtues të partive opozitare, kreun e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Haradinaj, dhe atë të lëvizjes vetëvendosje, Visar Ymeri, me të cilët diskutoi për çështje me interes kombëtar.